Ili ma jep pak shkrep zën. Ja, më pasha Zotin me ju kallzu diçka drejt. Ha. Çka bërdo? E, kallzu drejt diçka. Pasha të madhin Zot. Hm? S'di, po nashta edhe juve ju shkon mendja. Ha? Edhe juve nashta ju shkon mendja qështu. E? Tash masi që më tha shojë. Pasha të madhin Zot qështu s'u ka rrijet. Qa që ka ta bujnë bajat ditën, dhe po ta bujnë bajat edhe bigën. Pasha Zotin qëto muhabete, o vallojën kam shtinë në të farë mendime. Pasha No, no, të no, madhin no, no, Zot. s'ba me menu ashtu, ajde, Po mos s'ko, unë të kuptoj ti di për shka, se e kom pas të njëjtin rast e kom pas edhe në fillim unë qështu. Një që si jeri, po herë të kalum. A mungo mu se i bjen pishmoni, nuk e ki din. A din kur i bjen mas njerë këti pishmoni, kur... Si ti po më na këqyrë neve, për televizionin s'lem. Mas herë këti qatëherë i bjen pishmoni ti, mas lerë ti. E mas herë ti si ta qesh derë. Guedin, këto janë emocionet përfshin, ta na herë. A në shumë apet si pa? Normal? Duro, s'kisha. Kaj, Veç më në, veç më hajde, në. kaj zët copa ka, kena. Qa kishe bo ti Jo. tash? Qa kishe bo ti tash? Hajde, kallzëm. Dëbija s'po ta hru Kallzëm, pasha ku Zot. qa kishe bo ti tash jashtë? Hajde. Kallzëm. Hajde ta bëj, hajde ta bëjmë një muhabet tonë të bashkë. A Tërgojnë komë që shdo. Jo, Hajde. Hajde, Kallzoj edhe qa kishe bo ti tash jashtë. isha Zagmia, qa kishe bo ti që tash ti nësë ne? Kallzoj edhe. isha do, Ishe dalë. Ku ishe dalë? në gjaku, Gjaku, okej, në rregull. Qa kishe bo? isha pi kafe, Po kishe pi kafe, e të nesrit. Qa kishe bo të nesrit? Njëjtën. E mas nesrit qa kishe bo? Njëjtën. Në shtë në herë isha E shku, kur gjen dita pramit që mbledhën këtë familjar në krejt Kosovës që na këshyr neve, çka kishe bo ti? e kisha këshyrë E edhe, kishe këshyr? Çka kishe mendu ti gjatë që na kishe këshyr ti neve? ka bëdallë që. Jo, far badall. Jo, ti s'kishe mendu ashtu. Unë e disha mendu kur e këshyrsha. Unë se këshyrsha pi shtëpie. Unë e visha në klan e këshyrsha. Klan visha. Hesha në klan, hesha me këshyr. Qaq pishmoni që i patëra. Ama, O Leon. Ma mirë thëm, që si herë, unë ma mirë thëm të më qesin publike, bile e kom një arsye, që më kanë qitë publike, se sa me dalë vetë. Është e njëjta, si me thonë, pse se kum bo një sen. Ti nashta e bën, po dështon, po e ki bo, ki provu me e bo. Edhe nuk i edhe nuk mundesh ti me thonë nuk t'jetë pikë ty njetë. jo, Nguedin, e kur e ti në qofë se se provon një sen, e thu, o, po du, po du, po du, veç vit asist. A di që shë kjo? E, shembulli ideal. Mu më pëlqen një femën, për shembull. Po, sa e bukur, qa me bo, a mi shku mi fol. Ja marrë se nashta, ja. Ngam, el. Si këm fol. Po më ka pëlqy shumë. I këm ra pishmoni pse si këm fol. Nashta ma ki shep, ku për din ti? Nashta ma ki shep në numër kontakti. Nashta ma ki shep. Po kur e marrë vesh unë, a ma ki shep as ma ki shep? Kur e kisha vetë. Qa kështë e thonë ti në qofë se kishtë thonë po? Isha i në kontakt me të. Po kur në qofë se unë se kisha vetë, se kisha ditë. A ma ki shep, as ma ki shep. Shfrytëzoje qëtë mundësi bej sot mundesh ti, nuk ka lidhje, një muj, dy muj, tre muj, 5 ditë para finales, 10 ditë para finales. Ich weiß, ich bin nicht am Abkacken da draußen. Ich weiß, dass die mich feiern. Ich weiß, dass ich okay bin. Ne dhe qa për zgat ma shumë? Qa për zgat për ma shumë? E Jona, kujdes mikrofonin. O Klodi, unë e kuptoj shumë mirë. Unë e kuptoj shumë, shumë mirë, e kuptoj në këto I know, bruda, po më e më dhimet se ja du të miren. Ej, S'është ka mundu për ballan ashtu se e qonë kam do Eliona. A din për ditshmëri. Ka dos mu ulem shisha. Kam fajon, kam fajon. Edhe e kuptoj shumë mirë, shumë mirë gjë. Eliona, Apo jenë të flasim më dhumë? Ha? po një kom folë se kom folë se harrej kom hapit. Eliona, unë të kom folë, të kom folë. E, kam me dalë, more, më keni rrë. Së një faj për kërkon. No, jam shumë okej. Jo, na e dim krejt kush je ti, edhe me sëndim faj për kërkon. Këto, këto janë krejt për loj. Me s'sheh kërkush të kajt me ta shfrytzu. Harro. Edhe nëse të vjen me kajt, shko në banjo kaj, mos kaj para kërkuj. Mos kaj para kërkuj, mos të sheh si dopt. Pse ti 18 vjeçare, ti ki eksperiencë ma shumë se na në disa sene që na si kemi përjetu. Harro atë O i më thash unë e kësaj esos. Eliona, Ma mirë që të publiki Ti e për e ki din. arsyen pse ki dalë. Po me dalë vetë gazetë krejt duar trokasin. Kur vjen prime për ty, duar trokasin. Po, fjala, Mua, vjen asnjëherë s'e ka fjala. duar trokit për kush. Ma mirë që jesin publiki se sa del vetë. Se ko del vetë i bjen Je pishmonit i me jetë. lig, je i lig nëse del vetë. Në momentin që shet publiki, e din që gara o kry. Ama nuk ki nevojë me E kajt ki për një kërkon. arsye kur që të publiki. Nuk ki No, nevojë me qyre- kajt për kërkon. Për kërkon hiq. Nuk jam ka kaj për Edhe me kërkon suni veç për keq, edhe të kom thonë, situatën. jo, të kom thonë me suni keq për E kërkon. qysh për... për, për qysh Kjo nihet keq për njerëz të huj. Nihet keq, pse unë i thash Edi që shtu thash Edi, po mendon që unë jam qështu. Le të mendon Edi çka don. Ja, ja, nga. Unë e di për shka ka. Kjo ka që dy javë ditë rresht, kjo nuk u mësu me debate dy javë ditë. Unë e, e o ty të ko- trunin e di bre që o që shtu njëjtë jam konën e. Po ç'kjo loja, Loj. loja Për që ç'kjo. të sam kina hina që të më E Jona mu m'ki i për shka do qëto. Na, mu Pasha e mu m'ki, Zotin. e mu Edin m'ki ta që garantoj që ki si vllavin ton. E mu m'ki që shumë punë si ti që tash jam punë edhe unë, unë ta kuptoj situatën, o çdo Unë lë që edhe që ti unë e di Edi pse e që. kena kalu, e kena kalu qëtë eksperiencë. Nëse të them që më suni keq për dikon, më suni keq për kërkon. Më suni Bravo keq. Dolja. Ku të bëhet debati, nuk je detyrueshme me nejt aty. Po, pra. Del, hec, bën çka du. Edhe nëse Je po unë- ngarkesë, Nuk ka, ngarkesë. që kjo është loja psikologjike. oh, që Mundohu kjo më është kone dhuna. forë, që kjo është, Kjo është që kjo është një psikologjika. fakultet për ty. Që kjo është një fakultet S'kish për kaj ty. bën o Elion. Më su bëhet Kush dop. mu pendu. Më su bëhet dop. Jo, edhe nëse ti pendohesh, tash shko në vete gjendje, më mbanjo. Më si ja jep kërkuj në Elion, acin me të po pa ty s'ka të kaj. nevojë moj. S'ka kërkush nevojë mi pa këto të kaj. Kur të kur të është në gjendje, Arditi që i ka 45 vjet, jo i ka nervat e shkumta, a jo jo si ka, jo si ka kërkush hiq. Kur të është në gjendje mi maj. Të lutem kontrolloje E ti mikrofonin. që i ki nervat hala, hala në proces të prodhimit i ki nervat ti. Në, 18 vjeçe. Ti duhesh, a ti isha duhesh më fundi. Ti se Ti vish të Ti nashta e din 20% në historisë jetës teme. 20. Ti nuk e din 80, edhe 100. Shishi, shumë shumë i ka fol pa lidhje që tash. Jo. Sen s'ka jo, këtë bëj me historinë tonë jo, as të kundër. Jo, se unë e di Ti- për çka ka mendon kjo. Ti, unë e qëre, Edi, unë e di çka ka mendon kjo. ja ti si ka din. E di, unë jam e ka di di. që- për çka ka Kjo kjo është unë shumë e e di. nishme, është shumë, shumë sentimentale. Edhe O, për ti. sene që i ka kalu në jetë, është shumë e nishme. Po që ato sene kjo se din që e ka bo shumë të fortë. Duhesh me ngu Edin. Qëto sene i ka pos Edi. Prej momenti që e kom që... A di shumë punën në brend? A di sa ty edhe babën të ma pru, unë as babë, unë, unë, unë as babë të më që e kësha ngu fjallën brend. Edi ti e din edhe që sa Hab ich zu dir gesagt, ich habe keinen Bock mehr. Fol shqip. Po s'po di qysh me shqiptu. Unë që s'di sot kom thonë që s'po du mu. Edhe unë kom thonë s'po du Shpreho, mu. shpreho, Edhe unë kom thonë, po du me dalë për shtëpisë. Edhe unë Krejt kom kam thonë. thonë. Ti po mendon se s'ka Edhe thonë unë kom kërkush, a? thonë, jam shku dhomë të rrëfimeve, kom thonë, po du me dalë për shtëpisë. Jam shku Seriozisht. kom thonë, e- jam Unë shku mendoj kom që jam e thonë, vetmja diçka. jo, Kujdes mikrofonin. ha? Apo vërtetohesh? Jam shku kom thonë, s'du mo. Nuk du mo. Hajt lene Amo që këtë kjo është mobe. sfide jona. E Që kjo vërtet. është pse jena zgjedh na me kon këtu. Edhe kur asnjë lot për kërkon nëse e dert. Ngam të mu. Kur? Nëse të vjen me kajt, shka koj në banjo. As Edi, as unë, as kërkush me së të koj. Kjo është lojë nervash. Më më pak. Unë se rrezikoj shëndetin teme për më marrë më konë qëtu. E ti e di shumë mirë për çka kom fjalën. E din shumë mirë për çka po të them. Se rrezikoj shëndetin teme për më konë qëtu. Po du me konë qëtu për inat. E, ke- e kena një asishne, E ti e din që shneta është më rëndësi se krejt. A, që, a, po, këta, Kështu që vish mendoj pse unë jam këtu, Le edhe që ato, le edhe që e pse duhesh më konë ti këtu. Faleminderit. Edhe nuk du me të pa mu të kajt, boll.